Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë. Faleminderit. Bashkim Seitaj është një nga ish konkurentët më të komentuar të këtij sezoni të përputhen. Ndonëse prej javësh e është larguar nga emisioni, Bashkimi ende ka shumë vëmendje në rrjetet sociale ku qarkullojnë edhe shumë zëra rreth jetës së tij private. Mes të tjerash është thënë se ai ka qenë i martuar dhe madje ka edhe dy fëmijë, mirë po kjo gjë është mohuar nga vetë ai. Bashkimi ka realizuar një intervistë virtuale me ndjekësit e tij në Insta Story ku dikush i ka shkruar: "E pash në një portal thuhet se je i martuar dhe ke dy fëmijë." Ai ka zgjedhur të përgjigjet me ironi këtij mesazhi, duke pyetur sa fëmijë dhe duke qeshur më pas. Sa kaq Bashkimi ka mohuar të jetë në një lidhje të re pas ndarjes nga Alvisa. Risjellim në kujtesë se Bashkimi dhe Alvisa ishin çifti i parë që doli nga përputhen këtë sezon, duke vendosur që të vijojnë lidhjen e tyre jashtë. Megjithatë, gjërat nuk shkuan siç duhet dhe pas disa javësh ata vendosën që t'i ndërpresin marrëdhëniet. Ishte Bashkimi ai që deklaroi ndarjen nga Alvisa nëpërmjet një postimi në Instagram.